Komisioni Qendror i Zgjedhjeve rrëzoi kërkesën e Sali Berishës për të regjistruar ai Partinë Demokratike në zgjedhjet vendore të 14 majit. Iliran Celibashi argumentoi se KQZ njësi kryetar të Selis Blu, Lulzim Bashën që rezultoni tillë në gjukatën e Tiranës. Por pavarësisht kësaj, kjo forcë politike nuk u regjistrua për shkak të mungesës të dokumentacionit. Komisioneri Shtetror i Zgjedhjeve i dha afat kohor 48 orë për të plotësuar dy dokumenta. Së pari një saktësim të delegimit të regjistrimit të Partisë Demokratike për zgjedhjet e 14 majit dhe së dyti firmosjen e një deklarate ku Lulzim Basha zotohet se nuk do të kryej krime zgjedhore. Deklarata e kryetarit të partisë nuk është kompetencë, është përgjegjësi dhe si përgjegjësi ajo nuk mund të delegohet. Nuk mundet kryetari i partisë politike këtë përgjegjësi të tij t'ia ngarkojë dikujt tjetër, edhe nëse ai tjetri pranon ta marrë këtë përgjegjësi. Mbledhja u shoqërua me debate pasi të pranishëm në seancë ishin edhe dy përfaqësuesit ligjor të dy grupimeve në Partinë Demokratike, Ledi Onuraj dhe Indrit Sefa. Ne kërkojmë që të regjistrohemi si subjekt politik pjesëmarrës në zgjedhjet kombëtare për zgjedhjet lokale të 14 maj të vitit 2023 dhe të mos shikojmë dhe të mos rrezikojmë proceduralisht për herë të parë që nga viti 1990 deri më sot të mos ngelet të regjistruar partia më e madhe opozitare në vend. Nëse komisioneri më gjen një element i cili tregon element procedural që ka dalë nga gjykata rrethit gjyqësor Tiranë me vulën e gjykatës rrethit gjyqësor Tiranë, unë mendoj që komisioneri ta marrë në konsideratë. Ky është një vendim gjykate i cili nuk përmbush kushtet themelore për të qenë i tillë. Që do të thotë, nuk ka shënim nga rrethi gjyqësor Tiranë. As pun dhe as vul. Në këtë mbledhje, komisioneri regjistroi Partinë Socialiste dhe atë të Lirisë.